Hapja e tregjeve duhet të shoqërohet me politika mbështetëse për prodhimin vendas. Ky është qëndrimi i biznesit përballë objektivave për liberalizim të tregjeve për shkak të integrimit. Se marrëveshjet e tregtisë lirë të vendit tonë me vendet e tjera të rajonit duhet shoqërohen me paketa dhe politika inkurajuese. Duhet të mirë orientohemi, të kthejmë fytyrën nga prodhimi i vendas, nga industrialistët, nga fermerët, nga ndërtuesit dhe nga ndërmarrjet e tjera të prodhimit të vendas, të mëdhenj, të vegjël apo të mesëm qofshin ato. Po negociojmë për një periudhë 9-vjeçare të hapjes së tregjeve, deklaroi ministra e Integrimit Ermelinda Meksi. Ne jemi duke negociuar për një periudhë tranzitore prej 9 vjetësh, periudhë gjatë së cilës këto deg të brishtat ekonomisë do të mund të përgatiten dhe më këmben për t'i bërballë këtyre forcave presuese të një tregu unik europian. Prodhuesit vendas insistojnë se investimet e tyre janë rrezik falimenti nga konkurenca importeve më të lira. Këto shoqëri prodhuese do të shkojnë drejt falimentimit dhe ne nuk kemi kundra integrimit, po mendoj që kjo do kohë që të bëhet, ashtu siç shumë vende të tjera si Rumania apo Bullgaria apo Kroacia u është dashur kohë që të cilat ato të kalojnë. Mund të them që Rumania është në Komitetin Evropian dhe taksën e birrës e ka rreth 260%. Domethënë e ka mbrojtur këtë gjë.